Mirë se erdhët në aktual të nderuar shikues, këtë edicion të aktualit do të zhvillojmë sot në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe të Diasporës. E pikrisht diaspora është temë e diskutimit të ditës së sotme. Ministria e Punëve të Jashtme në bashkëpunim me Qeverinë e Republikës së Kosovës ka shpallur kohë më parë një program i cili ka të bëjë me diplomacinë qytetare. Këtu me mua janë Megi Beqiri, e cila është përfituese e programit për diplomaci qytetare, dhe Libur Mustafa, po ashtu përfitues i këtij programi, pra që ka të bëj me diplomaci qytetare. Libur dhe Megi, mirë se erdhët në emisionin aktual. Faleminderit dhe mirë se u gjetëm. Atëherë, domosdoshmërisht duhet ta fillojmë këtë intervist me idenë se çka është diplomacia qytetare. Po japim përparësi Megit me që e kemi edhe zonjush këtu. Faleminderit shumë. Tani, diplomacia qytetare, në fjalë shumë të thjeshta, është si ne, si qytetar, mundemi ta reprezentojmë, ta prezantojmë vendin tonë në mënyrë më të mirë. Ne kemi shumë shembulle në Kosovë, Malita Filmeti, Bad News Eagles, që sa kanë dalë, që e tregojnë pjesët më të mirë të vendit tonë, edhe ne kemi shumë. Edhe për këtë arsye, ne kemi ardhur me bërë programe të ndryshme, iniciative të ndryshme, që ta promovojmë vendin tonë për ato të mira që kemi. Edhe kjo është esenca e diplomacisë qytetare. Çdo qytetar mund të jetë diplomat, edhe mund të tregoj pjesët më të mira. Megi, po, Megi, ju jetoni në Kanada? Po, tani historia ime është pak interesante. Unë jam... Do e ndash këtë histori edhe me shikuesit e emisionit aktual? Pa tjetër. Unë jam rritë në Kanada që shumë e vogël, që 5 vjeç. Edhe mua gjithmonë më është mbajtur lidhja me gjuhën tonë, me kulturën tonë, me tradita tona në përmes shpisë. Që unë gjithmonë kisha një si farmali për vëndin tonë. Edhe në përmes kësaj, mua, kur u fillo programi, kisha një interes shumë të madhë të vija, të rilidhja me vëndin, edhe me kuptuar, do më thënë, në thelbë, qa është, edhe si ne mundemi ta prezentojmë, se si diasporë ne kemi shumë sukses, kemi qënë shumë vëndet botës, unë për vete kam qënë shumë vëndet botës, por gjithmonë më ka shpeta i pyti, por qëfar është, do më thënë, kultura jote, qëfar bëhet në vëndin tënë? Edhe për të arsye ne kemi ardhur këtu. Libur, Megi vjen nga Kanadaja dhe e tregoj historinë vetë që është atje që nga mosha 5 vjeçare. Ju nga vini? Përkundër kolegëve apo antarëve të tjerë të grupit, unë gjeografikisht jam afër me Kosovën sesa këta të tjerët. Unë vinë nga Preshjeva, po për shkaqe pune dhe studimore, më është dashtë me lëviz në kryesisht njëherë në Kosovë, Tiranë, madje Maqedoni. Dhe tash këtu jam për 6 muaj për të qu për para programin e diplomacisë qytetare. Cili ka qenë qëllimi që keni aplikuar në këtë program? Motivi jem kryesisht ka qenë i shtyrë nga profili im shkollor, sepse kam përfundu shkenca politike dhe programi diplomacisë qytetare është pjese kurikulës shkencave politike. Dhe kështu me të parë këtë konkurs, kam thonë, o, pse s'munde me dhe unë t'jem pjese këti programi dhe të participoj diçka në ideni diplomacisë qytetare. Sepse është kogja sfidues, implikon vete shumë subjekte, shumë individ, shumë shoqëri dhe kam pas dëshirë që t'jem pjesë e këti programi, që të nxjerrim diçka në aspektin praktik, të funksionalizojmë diçka për ndërtu imazhin sa më të mirë, ose për pretendim të ndikojmë në audiencën e huaj që të lojmë imazh sa më pozitiv për Kosovën, për shoqërinë kosovare dhe të tjera. Cila është puna juaj aktualisht, edhe e Megit, edhe juaj Liburn, që po bëni këtu, sepse gati jeni një muaj në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ju kanë mbetur edhe 5 të tjerë që t'japni kontributin e juaj në sferën e diplomacisë qytetare? Aktualisht, jemi 10 përfitus dhe 10 vetë që po punojmë në strategjira të ndryshme për të hartu programe dhe mundësi se si vlerat e shoqërisë kosovare të ti promovojnë audiencën e huaj, kryesisht tek jashtë Kosove. Kemi disa tema, ku se cili po punoj në temat e caktuara, aty ku po mendojmë se i kemi edhe pika pak më të forta në krasi me disa të tjerë, edhe kështu po mendojmë i të hartojmë strategji, koncepte, ide,
që këto ide të plasohen sa më mirë në komunitetin e huaj. Po më intereson Megi si në cilën pikë e fokusuar më shumë në këto strategji që sapo i përmendi Liburni. Po, pjesa që do të thon kryesisht po merrem unë është pjesa e turizmit, se besoj që është një gjë në Kosovë që ka shumë mundësi me zhvilluar, edhe që ka shumë oportunitet, ka shumë mundësi tek ajo pjesë. Ne për këtë gjë kemi ikur, do të thon shumicën e Kosovës kemi udhëtuar, kemi ndjerë atë mirëpritje në secilin vend. Për shembull, ne javës fundit kemi qenë në Vushtri, qyteti më i vjetër në Kosovë, edhe atje kemi mësuar edhe për historinë që ne, domethënë si vend, nuk jemi lindur në 2008-ën, ne kemi shumë kohë që jemi këtu. Edhe ato zakonet, ato kulturën, ato pjesët turistike që ne kemi duhen ti tregoj dhe ti di dhe pjesa tjetër të botës. Kemi shkruar një artikull jo vetëm për Vushtrin, po dhe për aspektet të ndryshme të kulturës tonë. Edhe me këtë, ne duam që të shkojmë në, do më thënë, sfidë ndërkombëtare që të shohin, ej, kur të dëgjojmë fjalin Kosova, Kosova është 1, 2, 3, janë mirë pritë, kanë kulturë kafesh, kanë histori, gjua, ka vëndet bukra, nuk është veç një vënd i pa njërë në hartë. Edhe ne këtë duam të bëjmë. Edhe kemi një shprej shumë nice që se cili nga ne dytë veshim plisin e diplomacisë qytetare, që ishë të dim edhe të jemi krenar për atë që jemi, për ato zakonet, për ato kulturë, për dhe gjërat e reja që kemi, edhe ta të themi po, kjo jemi në... Kjo është Kosova, po. Kjo është Kosova, kjo është gjithë goli jonë. Qfarë është Kosova? Ta bëjmë fix. Këtë artikullin Megui që thatë që e keni publikuar, është publikuar në mediat ndërkombëtare. Coming soon, po vjen për pak. Po vjen për pak. Do me thonë, pritet që të dali në për media ndryshme, edhe ne vazhdojmë si grup të bëjmë artikullet ndryshme. Megi është duke u marë në pjesën e turizmit, Libur, ju ku jeni të fokusuar më shumë tek kjo diplomacia qytetare? Ku është fokusi juaj? Unë jam fokusu tek çështja arsimore, kryesisht tek binjakzime apo gjetjen e formave për shkëmbime studentore, shkëmbime të profesorve, sepse është shumë e rëndësishme që nëse vinë disa student apo edhe disa studenton shkojnë në një prej universiteteve ndërkombëtare, zhvillojnë një semestër apo edhe disa javë për një trajnim, për një shkollë verore apo edhe për ndonjë konferencë shkencore, prezentojnë Kosovën, prezentojnë vlerat e tona, ashtu si që është më smiri. Po njëkosisht, po punojmë edhe gjejmë universitetet dhe gjejmë të interesuar që të vinë në Kosovë, të ndjekin një semester, ndjekin një trajnim, një konferencë shkencore dhe të tjera. Dhe kjo, besoj që ka me pas impact pozitiv, sepse ata dhe ne do të kemi mundësin që prej sa afërmi të shohim dhe të nashohim se qëfar po bëjmë ne, cilat janë angazhimet tona kryesore dhe se ne kemi që ka të japim përgjësi botës dhe krejtë shëshërive më përgjësi. Ka hapa konkret saj përket këtyre marveshjeve me shkolla, me universitete, deri tash që ka të interesum student kosovar, po që ka të interesum mirë, po ka edhe student huj që të vinë të paktën për një semestr në Kosovë? Deri tash ka pas, nuk është se po bëjmë një gjë për herë të parë, ka pas të tilë, kanë zhvillu shumë student huj një semester apo dhe ka qenë prezent në përshkolla verore, po ne dëshirojmë ta bëjmë pak më populore dhe pak më masive pjesëmarrjen e studentëve të huaj në Kosovë. Gjithashtu edhe shkollën e studentëve tonë në vendet e huaja. Do me thonë, e thashë që do t'jeni këtu për 6 muaj, tashmë ka kaluar veç muaj i parë që jeni pjesë e ta quaj Ministrisë Punëve të Jashtme, sepse jeni në objektin e Ministrisë Punëve të Jashtme, po më intereson me ditë si jeni pritur këtu nga stafi, keni bashkëpunim me punëtorët, me administratën e Ministrisë Punëve të Jashtme dhe të diasporës, Megi? Pa tjetër, kanë qenë shumë të hapur, jemi mirëpritur, ka qenë jashtë zakonshme shumë e mirë, dhe brënda ministrisë dhe jashtë, të më thënë, sa herë ne flasim për programin tonë, se nuk është programi veç brënda ministrisë. Gjithë kuptimi i programit është që kjo të dijet edhe nga biznese, nga njërës të ndryshëm në Kosovë, edhe mirë prita ka qenë jashtë zakonshë mirë. Këtu është një ndjenjë që edhe diasporën, edhe kur i këthemi, është ajo mali, ajo lidhja që e duan shumë edhe për cilët mirë.
Shu që jo, nuk kam asnjë shumë mirë, edhe unë në fakt isha në Kosovë 3 muaj para se filloi programi, edhe unë isha njeriu më i lumtur që po më vazhdon mundësia që të rinë Kosovë. Mirë, në Kanada, Megi, je studente, ke përfunduar studimet, apo vazhdon ende të studiosh? Jo, unë i kam përfunduar studimet për ekonomik në McGill University në Montreal, edhe tani u mora pastaj me real estate, so me shitja, dhe ka qënë punoj shumë edhe me komunitetin ton, kemi dhe shumë lidhje e komunitetet të mdhaja diasporës, në Kosovës dhe Shqipëris, në Kanada është shumë komunitet i madh, edhe po. Mirë, po folë me shumë pasion për mikpritjen që ju ka bërë në Kosovë, po ashtu po tregojnë që ke vizituar të gjitha vendet e bukura, shumicën për vendeve të bukura turistike që i ka Kosova. Pas përfundimit të programit, do vazhdosh të qëndrosh në Prishtinë apo do të thesh në Kanada? Besoj se po, besoj se po, tani fix nuk e di, po që pa tjetër. Më rëndësishme se sa ne fizikisht jemi këtu, ne duam që gjurmat edhe ato iniciative që ne kemi filluar të programi të mbeten. Shqy që kur ne po meremi programin, po provojmë të bëjmë në një mënyrë që të jetë sustainable, që të mbetet. Që edhe mbas 6 muaj ne gjithmonë të kemi mundësinë që të bashkëpunojmë edhe të ndihmojmë edhe të kontribuojmë prapë në Kosovë, kudo që jemi në botë. Se kontributi për vendin nuk është e lidhur vetëm ti jesh këtu. Ne gjithmonë kemi kontribuar dhe nga jashtë. Kështu që besoj që ai të marrësh informacion kur del në vende të ndryshme dhe të kthehesh, edhe ai shkëmbimi është gjë më e rëndësishme. Mirë, në rrasë këthehesh pas 5 muajsh në Kanada, cilë tjenë hapa që atje jo vetëm tek komuniteti shqiptar që jeton në Kanada, por edhe të komunitetet tjera ta përfaqësosh Kosovën dhe të tregosh dhe të sjellësh edhe vizitor të tjerë në Kosovë. Pa tjetër, unë kam edhe në shoqërinë dhe nga njerëzit që njohin, po na ndjekin ç'a po bëjmë në për social media, kështu edhe janë shumë interesuar, thonë ç'a po bëhet atje. Edhe besoj që në përmes këtyre iniciative që kemi filluar, neve gjithmonë ta kemi në mendje edhe ashtu fillon, veç me fjalë, të shpjegojmë që ej, kjo po ndodh në Kosovë, edhe neve e prezantojmë kështu. Hajdeni për 1, 2, 3, 4, 5 arsye, ta hapim domethënë në konferenca aq sa mundemi, në vende që janë domethënë shumë shtete në tavolinë. Besoj që Kosova duhet të jetë pjesë atyre të tavolinave gjithçysh. Normalisht që përveç Kanadës janë edhe shtetet e tjera të cilat përfaqësohen në këtë grupim prej 10 diplomatëve të rinj që janë aktualisht duke punuar në sfera të ndryshme që ta përfaqësojnë Kosovën. Libun, ju me që janë i më afër Kosovës, normalisht që shpresoj që ju do të vazhdoni të qëndroni në Prishtinë pas përfundimit të programit për diplomaci, apo si janë planet? Pyetje e lehtë, po vështirë është më përgjigj. Po pavarësisht çka do bëjmë na pas 6 muajve, ne kemi më vazhduar me qenë diplomat më të mirë të shoqërisë kosovare. Në kuptimin që kudo që të shkojmë, çfarëdo që të bëjmë, do të prezantojmë vlerat të shoqërisë tonë, ato që i kanë më të mira. Normalisht çdo shoqëri ka anomalitë e veta, ka defektet e veta, po ne do të jemi ata që do të prezantojmë vlerat më të mira që ka Kosova, sepse ato janë shumë, janë nga kinematografia, janë nga sporti, janë nga kultura, arsimi dhe shumë të tjera. Po besoj që gjatë kohës që kemi ndarë së bashku këtu edhe këta dhe profesionistë të tjerë, do e bëjnë njëjtën punë. Kudo që shkojnë, kudo që do të gjenden, në çfarë do hapësirë publike, do të prezantojnë Kosovën ashtu siç është më së miri. Normalisht në këtë ambient të punës ku jemi në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe të Diasporës, ka edhe diplomatë të tjerë, të cilët derisa ne po e zhvillojmë bisedën me Megin dhe Liburnin, vetëm po e vazhdojnë punën. Unë kisha kërkuar nga Gentriti Gjirusi që të më përcjellë, të marrim edhe dy intervista të tjera, e normalisht që tek Megi dhe Liburni do të kthehemi përsëri për të vazhduar bisedën. Se edhe në mirë, po të shojmë edhe kolegët e tjera të cilat janë duke punuar. Përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Daorsa. Daorsa, Daorsa, prej cilit vend vinë? Unë prej Belgjikës. Nga Belgjika. Si po shkojnë programi për diplomaci?
Deri tash mirë, se më nxerët pak prej punës, po mirë, deri tash jemi të angazhum krejt në projektet tona, si që edhe ju kaldun Megi edhe Liburni, edhe po na pëlqen ambienti, shumë mirë me punu në kësi ambienti, ka shmirë prejkët. Mirë, po menoj, Daorsa, Megi dhe Liburni na treguan në fushat të cilat ata janë duke punuar. Po më interesan me ditë, cila është pika ose fushat që ju janë i fokusuar për 6 mujtë të ardhshëm? Po, për 6 muaj, po provojmë se cilimi një munjën e tjetërit sa ma shumë. Une ma për zemër e kom marë një projekt pak ma shumë me diplomaci digitale, do me thonë përfacimi Kosovës në rjetët sociale, apo edhe në gazeta online, mediumet ndryshme, edhe që për momentin jëmë të përkëthy një artikull, në gjutë që i dim shamull Barda ka me përkëthy gjithashtu në holandesht, unë jëmë të përkëthy në kroatesht momentalisht, që shtëm, digital diplomacy. Dhe si po shkanë deri tash projekti? Po, është hala vetëm fillimi edhe mirë, po mos t'i bimë mësyshë, deri tash super të këshirim. Cili ka qenë qëllimi që keni aplikuar në të program Daorsa? Unë gjithmonë kam qef më ardhë në Kosovë, ma sa herë vi i kam kolegë të fakultetit në Belgjikë, për shambull gjithmonë janë të kry naj shkollë verore, naj praktikë, naj diçka, unë e vi këtu rri me familje, mu ka dokë shumë mundësi e mirë me bo diçka, sa vi në Kosovë, ku kam qef më ardhë gjithë, po gjithashtu me shfrytzu kohën për me kontribu diçka, me bo diçka edhe për Kosovën, edhe për veti, edhe me najtë në Kosovë. Në Belgjikë janë i studente, keni përfunduar studimet? Po, i kam përfundu studimet master, tash së fund me gjatë verës. Në qëfar drejtimi? Në shkenca politike në KU Leuven, në Leuven. Daorsa, me që po të pëlqen Kosova dhe normalisht që sidomos të rinjve të cilët jetojnë dhe studiojnë në shtetet e ndryshme të Evropës dhe jo vetëm, normalisht që jo vetëm për pushime verore kanë dëshirë të vinë në Kosovë. Mas përfundimit të këti programit, do vazhdosh të qëndrosh në Kosova, po do të kthesh në Leuven? Po, në Belgjikë, po shpresoj me vazhdu, që nuk po du me thonë as po, as jo, po unë gjithmonë e kom planin për më këtë në Kosovë, do me thonë kom dalë për studime, në shta për ndryshe prej disa prej kolegëve të mi këtu, unë e vetëm për studime kom dalë jashtë, kështu që plani është më këtë në gjithmonë në Kosovë, po. Të mirë presim, Bardh. Faleminderit. Bardha është një tjetër përfituese e programit për diplomaci qytetare. Bardha, derisa unë e zhvillova bisedin me Daorsa, një vetëm e ndalët laptopin. Do me thonë, deri tash i kemi marë tri idet e tre kolegëve t'juj, të cilët janë të fokusuar në strategji dhe në pikat të ndryshme, si që është tek diplomacia digitale, tek arsimi dhe tek turizmi. Po më interesën Bardh me ditë ju ku jeni fokusu. Unë për veti e kam zgjedhë fushën diplomaci ekonomike, aty po kam të qef me zhvillu së ma shumë ekonomine Kosovës, si pjesë e diasporës vetë që jam linde jam rritë jashtë, besoj që moj me jep na i mendim tri, na i ide tre për këto projekte që i kemi zgjedhë, këtë fushë kam zgjedhë. Dhe si po shkënd, sepse është mujë parë dhe normalisht të kanë betur edhe 5 mujë të tjirë, si po shkënd fillimi i këti programe? Mirë shumë, kam hullumtu shumë në disa fushë të ndryshme, në ekonomi, në disa organizatat të ndryshme që janë projekte që janë aktual, që janë të ubo tashtë. Ato hullumtime kanë qenë më shumë, tashtë jam edhe të e zbatu, dhe me thonë, strategjinë, të e regullu krejtë që me të vërtet me landi që ka kur këthejmë. Kjo strategia juaj që jeni duke punuar, Bardh, pas 6 muajve do të na sjell ndonjë investitor nga shteti prej ku ju veni në Kosovë, është kjo ndoshta njëri prej synimeve tuaja? Po, shpresoj që po, ne kam synimin me promovu prodhimin kosovar, më shumë jashtë vendit, në Belgjikë, po gjithashtu edhe në shtetet tjera, edhe me këtë, po shpresoj edhe me i rritë investimet në Kosovë. Bardh, si e pritër këtu në Kosovë, këtë muaj një partë? Mirë shumë, i këpritja e shqiptarve në Kosovë, edhe thëmë gjithmonë është shumë e madhe, me të vërtet në kanë pritë shumë mirë gjithmonë edhe për pushime kur jam ardhë, për gjithashtu tash edhe për 6 muaj, prej familjes, për gjithashtu mrena ministrisë, kolegë që janë këtu, më kanë pritë shumë mirë. Kështu që më ka bo muni shumë mirë që jam këthy, më ka bo muni mu adaptu edhe mu adaptu më letë. Po cili ka qenë qëllimi që keni zgjedhur të jeni pjesë e programit për diplomaci qytetare?
Qëllimi ka qenë, ka apliku kër e kam pa që e kanë postu këtë konkurs, ka qenë qëllimi me kontribu për Kosovën, me të vërtetë se na si diasporën e dojna Kosovën shumë, edhe ka qenë me kontribu si të mujë. Këto përvoja që i kam bërë studimet që i kam kry jashtë, në gjdo mënyrë që mujë me kontribu për Kosovën, më bënë muni shumë e lumëtur. Dhe Bardh, do vazhdosh të qëndrosh edhe pas përfundimit të programit këtu, apo do të kthehesh në vendin prej ku jeton atje, studion, vepron dhe punon në mënyrë që gjithë këtë programin që e ke zgjedhur dhe je përfituese, të shkosh dhe të tregosh tash në vendin prej nga vjen në mënyrë që të sjellësh edhe investitor dhe të tjerë, edhe vizitor, qoftë edhe vizitor nga vendi se nga veni. Po, gjithsesi, gjithmonë kam qenë një si diplomat qytetar për Kosovën. Edhe mas 6 muajve kam, nëse kthehem, se nuk e kam vendosur hala, po nëse kthehem në Kosovë kam e vazhduar me kontribu për Kosovën. Kam e vazhduar me promovu prodhimin kosovar, shpresoj edhe me investimet me shpresoj me rrit në Kosovë. Shumë faleminderit, unë ju dëshiroj punë të mbarë, këtë ju kërkaj ndjes që ju penguam, do me thonë të nderuar shikues, po vazhdojmë edhe më tutje të qëndrojmë në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ku po flasim me diplomatët e rinë qytetarë, një program i cili ka filluar tash së fundmi dhe ka filluar për herë të parë, deri tash kemi marë 4 mendime të diplomatëve të rinë të cilët po bëjnë në fushën qytetare, kemi marë mendime dhe idet e tyre i kanë shpalosur për ne dhe shikuesit e emisionit, ata po bëjmë programe për rritjen e turistëve në Kosovë, për rritjen e studentëve, gjithashtu Libuni cili po merë në këtë pjesën e arsimit, e kishim Bardhën, një diplomate qytetare e cila është e fokusuar në ekonomi dhe po pretendon që pas 6 muajsh të sjell edhe investitor nga vendi se nga vjen, e gjithashtu e kishim edhe Daorsen e cila është duke punuar në ngritjet e Kosovës në diplomacinë digitale. Do me thonë, Liborn dhe Megi ishin ide mjaft mira të cilat janë duke u punuar nga kolegët këtu dhe ato e thanë që jeni duke punuar bashkarisht të gjithë. Po, për pas që temat ku jemi të fokusum ne dhe ku po mendojmë se mund të japim kontribut më shumë se sa në disa temat tjera, ne e kemi edhe një kultur të komunikimi shumë mirë. Në konsultimet vazhdushme, në këshilla, në gjithçka. Jemi të hapur gjithkush kudo që ka ndonjë dilemë, ka ndonjë kontest, për ndonjë çështje i drejtohemi njëri tjetrit për të cilët ne mendojmë se jemi më të mirur. Po këtu nuk duhet haruar edhe pjesën e stafit, pjesën e ministrisë, që janë shumë profesionistë dhe janë gjenjët na mbështesin në çdo punë, në çdo nismë tonën. Normalisht me ardhen tonë këtu na kanë mbështet me gjithçka, me infrastrukturë, me kontakte, me formën se si duhet qasim komunikimit jashtë ministrisë, me kompani, me shoqëri civile dhe të tjera. Kështu që na kanë bërë shumë të lehtë komunikimin edhe punën që jemi të e bu. Pikrisht këtu më interesoj këta di sa keni pas të vështirë të gjindeni sa i përket kontakteve, numrave, intervistave dhe bisedave që i keni zhvilluar, sepse Megi e tha që jo vetëm me Ministrinë e Punëve të Jashtme mirë, po ka zhvilluar takime me biznese, me organizata të ndryshme të shoqërisë civile. Tani projektet janë në hapet e para, se shumë e rëndësishme me kryo një strategjin e pastaj të shkosh në vendin e sakt. Por, unë besoj që sidomos bizneset, njëzit, entrepreneurs, organizata, shoqata, ndryshme, kur vjen për punën që si mundemi ne të ndihmojmë Kosovën të prezentoj veten më mirë, të gjithë janë shumë të gatshëm e shumë të hapur. Është një sens krenarie edhe besoj që se cili, kur e shpegojmë në aspektin që edhe ju keni mundësi me vë diplomën qytetare dhe ne mundemi të bashkëpunojmë, ka qenë shumë e lehtë, sepse unë nuk besoj që është e vështirë të thuash jo asaj gjë, si mundemi ne ta prezantojmë vendin tonë më mirë, gjithë janë shumë të hapur, kështu që në përmes kontakteve, në përmes njëri tjetrit, rjetet që kemi bërë duke dalin Kosovë, so far so good, themi, shumë mirë. Do me thonë, përveç që jeni mirë pritur, që
nuk është ndonjë lajm, kështu, nuk është ndonjë lajm mikpritja, por keni pasur edhe ndihmë nga institucionet, nga shkollat, nga universitetet dhe fakultetet e ndryshme për të krijuar këtë urën e bashkëpunimit në mes Kosovës dhe vendeve të tjera në strategjinë që ju jeni duke punuar Libor. Absolutisht po, sepse ministria na ka mundësu që kontaktin me institucionet tjera ta bëjmë në nën emblemën e ministrisë. Kështu që komunikimi me institucione tjera, qoftë ato arsimore, kulturore dhe të tjera, ka qenë shumë i lehtë, sepse ne kemi përfaqësuar në një farë forme edhe institucionin prej nga vim. Kështu që në përgjithësi në Kosovë edhe po mendojmë që ka një kulturë të mirë të komunikimit, pavarësisht për çka dhe çka të intereson, janë të prirur të japin informacione. Aq më tepër kur shkon me një mbështetje kaq të mirë institucionale, edhe detyrueshmëria ndaj përgjigjes së informacioneve është më e lartë. Por edhe fakti që projektet janë shumë serioze dhe mëtojnë të ndikojnë në audiencën e huaj, në komunitetin e jashtëm, që të solidarizojnë gjithë për vlerat, për simbolet që Kosova ka. Atëherë, nëse nuk keni diçka për shtuar për fund, unë ju falenderoj që keni qenë pjesë e emision të aktual. Megji, nëse diçka për fund ke për të shtuar Liborn? Vetëm një gjë, pavarësisht që ne jemi rekrutu këtu për programin e diplomacisë qytetare, kisha desh të me thonë që çdo qytetar i Kosovës është një diplomat më vete, kudo që ndodhet, në çdo hapësirë publike që ai ushtron veprimtarinë e tij. E posaçërisht shqiptarët që janë në diasporë, ata janë diplomat më të mirë tonët. Dhe asnjëherë mos ta harrojnë sepse se kudo që ndodhen, çkado që bëjnë, me çfarëdo pune që merren, përpos që përfaqësojnë veten, ata përfaqësojnë edhe shtetin ton, popullin ton. Dhe andaj të jenë kujdesshëm me sjelljet e tyre që të përfaqësohemi sa më mirë dhe të plojmë përshtypje tek gjithë popujt e tjerë. Faleminderit. Faleminderit shumë që keni qenë pjesë e emisionit aktual. Faleminderit. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues që keni qëndruar gjatë këtyre minutave me ne. Unë juftoj që edhe më tutje të vazhdojnë të qëndroni me programet tona në vazhdim me emision më të ri të aktualit. Dëshihemi të hënën. Miropafshim.